janë të pajisur mirë deri në detaje. Jo vetëm në aspektin teknik për një udhëtim me motor rreth 2000 km, por edhe me simbolet e ushtrisë edhe udhëheqësve të saj, të cilët janë edhe arsyeja pse këta motoristu nisën nga prekazi historik deri në Hag të Holandës. Asnjë kilometër nuk e bën për të gjallët e UÇK-s pa nderuar fillimisht ata që ranë në betejë kundër serbëve dhe për të dhënë, siç thanë, mesazh për evropianët se të bëmat e pushtuesit nuk harrohen. Prej këtujt pastaj do të shkojmë në Deçan, Glogjan, nga Glogjani do të shkojmë në Koshore, nga Koshore do të shkojmë te Meja, dihet masakra e madhe që bëhet atje. Rrugës më pastaj në marshin e lirisë do të bashkohen edhe të tjerë. Dhe rruga për Morin edhe Dorës, ku të kenë tragedin, dhe Ancona. Nga Ancona do të shkojmë në Curi. Në Curi do të mbledhen motoristat italian, motoristat shqiptar që janë vinë nga Italia, Gjermania, Austria. Ndalesa edhe në Belgjik bëhet me një shkas. Një marsh simbolik që she kem paralajmëru, është një thirrje për drejtësi, qëllimi është që të mrim deri në Hag, atje ta bëjmë një parakalim të karvanit motorista, mandej të vazhdojmë në Bruxelles ku kem përgatit edhe një kërkesë që drejtësia të jetë transparente. Në total pritet të mblidhen rreth 150 motorist nga vende të ndryshme me thirrjen e njëjtë. Por drejtësi në rastin e ish-presidentit Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi e Recep Selimi. Me po të njëjtën thirrje protestohet në Tiranë edhe të premten e 17 tetorit. Para të tubuarve pritet të flas ish-presidenti shqiptar Alfred Mojsiu, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti dhe përfaqësues nga OVL e UÇK-s. Në pritje është edhe konfirmimi nëse fjalën do e marrë apo jo edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama.